Të nderuar shikues të ekranit të A2CNN, është momenti që të zhvendosemi virtualisht në Prishtinë, ku koronavirusi ka pezulluar gjithashtu gjithçka. Shifra e fundit e të prekurve që dim nga Kosova është aktualisht 19, por doktori infektolog Valbon Krasniqi ka ndarë pak minuta nga koha e tij e ngjeshur këto ditë për të na dhënë më shumë informacion për situatën në Kosovë, por edhe për gjendjen e pacientëve, atyre të hospitalizuar dhe të vetë karantinuarve. Zotin Krasniqi e presim tashmë në komunikim të drejtë për drejt nga Prishtina dhe besoj me shumë gjas nga orari i tij i punës ku po ju shërben edhe në këto orë pacientëve. Doktor Krasniqi, mirëmëngjes dhe mirë se vini. Natyrisht që pyetja e parë dhe më e natyrshme që u drejtohet juve është për gjendjen e të hospitalizuarve. Është ende numri 19 apo është shtuar në orët e fundit, doktor? Jo, në fakt, tani kemi 20 të konfirmuar me koronavirus në Kosovë. Bëhet fjalë për personin e 20, një person i gjinisë femërore, moshës 55 vjeçare, një i afërm familjari, një personit që më herët ishte diagnostikuar me koronavirus. Pra aktualisht kemi 20 të konfirmuar se janë të prekur me koronavirus në Kosovë. Më lejoni t'ju them, e di se i keni përcjell me shqetësim edhe ju ngjarjet në Kosovë sa i përket koronavirusit, dhe rastet e para dhe ne i kishim të importuara nga Italia. Fillimisht kishim një person në komunën e Vitis, në të njëjtën ditë pothuajse një shtetase italiane me shërbim në një organizatë në komunën e Klinës, më pastaj një në Malishev, dhe 4 rastet e para i kishim të importuara nga Italia. Më pas kishim një çift nga Gjermania dhe një çift tjetër para 3 dite që erdhën nga Gjermania. Pra këto ishin rastet e para të importuara, ndërkohë që numri i personave të tjerë të prekur nga koronavirusi ishin persona shumë të afërt familjar me këta persona apo edhe persona të kontaktit. Vlen të theksoj se për shembull vetëm në komunën e Vitis, rasti i parë që u importuan nga Italia, kemi 7 anëtar të familjes të prekur nga ky koronavirus. Doktor, ju keni komunikim të drejtë për drejtë dhe keni krejtësisht të qartë dhe të saktë informacionin për pacientët e infektuar. A është ende harta e shtrirjes së këtij koronavirusi në Kosovë ende izoluar apo ka njohur përhapje në qytete të tjera të vendit? Jo, tashmë ne kemi të përfshirë komunën e Vitis, të Klinës, të Malishevës, të Podujevës dhe të Gjakovës, dhe mbase mund të ketë edhe persona të tjerë që mund të jenë të infektuar, po që mbase nuk kanë shfaqur simptoma dhe ende nuk janë paraqitur për të testuar. Dhe t'ju themi të drejtë, ne që nga fundi muajit janar, fillimi muajit shkurt si mjek infektolog, si klinicist, kemi parapar deri diku situatën e tillë dhe vetëm kemi pritur ditën se kur do të na shfaqen, duke ditur faktin se epidemitë që përhapen në këtë mënyrë është e pamundur të parandalohen në tërësi. Dhe tani të gjitha masat që përgatitet që janë bërë në atë kohë dhe masat që po i ndërmarrim janë në parandalim të përhapjes në masë të këtij virusi. Një lajm shumë i mirë që ka pasur mobilizim nga autoritetet shëndetësore dhe bluzat e bardha në Kosovë. Megjithatë, doktor, do të kisha interes të ndalonin për pak sekonda tek 20 rastet e konfirmuara me COVID-19. Si është gjendja e tyre aktualisht? Nga këta 20 të prekur nga koronavirusi, ne 13 i kemi duke i trajtuar në klinikë, ndërkëse 7 të tjerë janë në shtëpitë e tyre. Edhe gjendja shëndetësore të këtyre 13 personave që janë në klinikën infektive është e mirë për momentin, është stabile. Kemi të moshuar, një të moshuar 77 vjeçar dhe një të moshuar tjetër 85 vjeçar të prekur nga koronavirusi, dhe tani edhe gjendja e tyre shëndetësore për momentin po them është stabile. Njëri nga ta her pas her ka nevojë që krahas terapisë së rregullt mbështetëse të merr edhe oksigjenoterapi, megjithatë gjendja vazhdon të mbetet stabile deri në këto momente që po flasim. Një interes tjetër është pa diskutim grup mosha e të prekurve, me konfirmuar të 2 në moshë të shtyrë, po si është mosha e pacientëve të tjerë tashmë të konfirmuar zyrtarisht, pra 18 të tjerëve? Kemi persona të moshës 20-22 vjeçare dhe shumica të tjerëve janë dikun nga, po kemi edhe të moshës më të ulët në xhenës, pra bëhet fjalë për fëmijë familjar të personit nga komuna e Vitis, por kemi të gjitha grup moshave. Kemi dhe 20, 50, 55 vjeçar, pra pothuajse janë të përfshira pak a shumë të gjitha grup moshat. Pra, sidomos janë 3 apo 4 persona të moshës së re, familjar të personit të parë që importoi koronavirusin nga Italia.
Doktor, a jeni në gjendje të më thoni se sa testime kryhen në ditë për mundësinë të prekurve me COVID-19 dhe janë shtuar dyshimet dhe telefonatat në këtë drejtim? Po, deri më tani që nga paraqitja rasteve të para janë testuar mbi 300 persona, mbi 300 mostra janë testuar në Institutin Kombëtar Shëndetit Publik të Kosovës, ndërkohë që numri testeve që bën brenda ditës shkon të pakten ato që i dërgojmë ne nga klinika infektive nga 15 deri në 20. Mirë po janë edhe shërbimet epidemiologjike në teren të cilat marrin mostrat të personat e kontaktit ose të pakten përveç që janë të kontaktit kanë dhe simptome të smundjes. Do të themi se jo të gjithë personat të cilët tani po paraqiten për të testuar do të testohen për faktin se do të ketë kritere shumë të sakta mbi atë se cilët persona do të testohen dhe vetëm kur ka dyshime të bazuara, pra dyshime të bazuara, në kuptim të asaj që ka simptomat të smundjes një person dhe ka histori të kontaktit me personin infektuar ose ka ardhur nga vendet ku tashmë është prezent koronavirusi, atëherë do të testohen. Ndërkaq që personat e tjerë këshillohen për të ndjekë rekomandimet për vetë izolim, kujdes nga higjienës personale dhe monitorimin për të paktën 2 javë ditë. Doktor, ju më siguruat se ka pasur një mobilizim të bluzave të bardha para se COVID-19 të vinte i konfirmuar zyrtarisht në Kosovë. Por çfarë mund themi për kushtet në QKUK-n ku trajtohen pacientët e infektuar dhe nëse fluksi do të jetë i shtuar, a do të ketë mundësi dhe kapacitete për ta përballuar situatën Kosova? Klinika infektive është një klinikë relativisht mirë organizuar për kushtet tona në Kosovë. Kemi në dispozicion rreth 130 shtretër vetëm në ndërtesën tonë, ndërkohë që në kuadër të shërbimit spitalor klinik universitar të QKU-s që shërben si shërbim terciar, janë dhe planet për të shfrytzuar hapësirat e klinikave të tjera në rast se veç paraqitet një numër i madh. Andaj ne po ju bëjmë thirrje publike vazhdimisht qytetarëve të Kosovës që personat të cilët nuk kanë simptome të smundjes nuk kanë nevojë të vinë në klinikën infektive dhe në klinikë normalisht se do të shtrihen vetëm ata të cilët kanë nevojë për të marrë trajtim mjekësor, ndërkaq që të tjerët duhet të ndiqeshin nga shërbimet epidemiologjike dhe shërbimet e kujdesit të mjekësisë familjare në terren. Ndërkohë, a ka një plan B me autoritetet natyrisht në bashkëpunim sepse e tillë do duhet jetë e koordinuar situata në qoftë se fluksi sa vjen e shtotë në Kosovë dhe nuk do të ketë nevojë vetëm për shtretër dhe për ambiente, por ndoshta edhe për pajisje respiratore, për tamponime dhe më shumë? Po sigurisht se po, ka një bashkëpunim do të thoja të mirë edhe me institucionet qeveritare dhe ne po bëjmë përpjekje maksimale që t'ja dalim sa më lehtë që t'jetë e mundur. Ne jemi të vetëdijshëm se epidemia nuk do ta kursej pra as Kosovën dhe presim dhe të vënëvejmë që të shtohet numri personave që do të kërkojnë ndihmë mjekësore. Është bërë një vlerësim i gjitha aseteve, pajisjeve mjekësore, përfshirë dhe respirator, dhe kapacitetet, dhe resurset humane që ka në dispozicion Kosova gjithandej dhe në bazë të atyre vlerësimeve janë bërë plane edhe për furnizime të reja të tjera. Ne do të shohim si do të shkojnë, si do të vijojnë ditët në vazhdim, megjithatë në bazë të disa analizave që ne po i bëjmë këtu po shpresojmë që mbase mosha e re e popullatës së Kosovës, si mosha më e re në mesatare dhe paraqitja, themi sa më vonë rasteve me koronavirus do të na ndihmojë megjithatë që ta kalojmë këtë epidemi me pasoja sa më të pakta. Pra do të përpiqemi që të minimizojmë pasojat sa më tepër që të jetë e mundur. Doktor Krasniqi, në sekondat e fundit, cila do t'ishte thirrja dhe apeli juaj për qytetarët e Kosovës, por jo vetëm për gjithë ata që po ju dëgjojnë si një profesionist në këtë moment? Kam disa thirrje për qytetarët dhe për institucionet tona të pajisin profesionistët shëndetësor me pajisje për mbrojtje personale, pra të personelit shëndetësor, është shumë e rëndësishme që personeli shëndetësor të mos infektohet, sepse jo vetëm që do të smuret, por do të paraqet pastaj mungesa në punë, do të dalë jashtë sistemit dhe nuk do të ketë resurse pastaj të mjaftueshme për të marrë me pacientët që do të kenë nevojë. Nuk është e mjaftueshme të pajisje me mbrojtje personale vetëm personeli klinikës infektive apo disa klinika të cilët janë më në vit të parë të frontit,
sepse ne kemi bërë prioritizimin, por tani me qenë se presim numër të shtuar të pacientëve, do të pajisjen të gjitha institucionet shëndetësore, duke filluar nga qendrat e mjekësisë familjare gjithandej Kosovës, po pastaj edhe forcat e sigurisë dhe institucionet tjera që kanë kontakt me persona në terren. Doktor, duket se po thoni se personeli mjekësor nuk është i pajisur me masa mbrojtëse mjaftueshëm. A ka pasur të dyshuar në radhët e bluzave të bardha në Kosovë, sepse në Shqipëri tashmë kemi 8 nga personeli shëndetësor? Po kemi pas dhe ne të dyshuar persona të kontaktit të cilët janë testuar, dhe përkundër faktit që janë testuar, ka personel shëndetësor që vazhdon të mbahet me vetë dëshirën e tyre në shtëpitë e tyre të vetë izoluar derisa të kalojnë 14 ditët e inkubacionit të këtij virusi. Ne në klinikën infektive dhe në ÇKUK jemi më të përgatitur, jemi më të pajisur sa i përket mbrojtjeve personale, por vinë informata se në terren ka mungesa, sidomos në komunat të cilat u shpallën karantine, personalitetet, autoritetet lokale atje kanë bërë thirrje për pajisje të personelit shëndetësor. Megjithatë, një lajm i mirë është tash se sfundi Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se ka bërë disa blerje emergjente dhe të shpresojmë që do të pajisin. Pra nuk e kam hallin vetëm për punëtorët e klinikës infektive, po për personelin shëndetësor gjithandej Kosovës. Dhe thirrje për qytetarët, ju lutemi qëndroni në shtëpitë tuaja, evitoni daljet e panevojshme, dilni vetëm atëherë kur keni nevojë me të vërtetë dhe nuk mund të shmangni ato dalje. Dhe nëse dilni, mos u grumbulloni në masë, dilni individualisht, kryeni shërbimet e juaja dhe pastaj qëndroni afër familjeve tuaja. Dhe për të gjithë personat të cilët kanë familjar të smur, të shtrirë në klinikën infektive, ne sigurojmë se kemi terapinë mjaftueshme në dispozicion, të paktën tani për t'i trajtuar në mënyrën më të mirë të mundshme. Dhe sidomos ju bëj thirrje personave të kontaktit dhe atyre që kanë ardhur brenda 2 javëve të fundit nga vendet evropiane, tashmë nuk po themi nga cili vend, sepse gjithë Evropa është bërë epiqendër e shpërthimit epidemik, të qëndrojnë të vetë izoluar dhe të mos jamësojnë klinikës infektive nëse nuk kanë simptome të smundjes. Nuk ka nevojë që personat të ekspozohen edhe një herë rrezikut duke ardhur në klinikën infektive vetëm pse kanë pas kontakt ose pse dyshojnë për një infekcion të mundshëm. Pra personi për të testuar dhe për të shtrirë në klinikën infektive do të ketë simptome të smundjes dhe duhet të ketë historia pa anamnezë të kontaktit me personat e infektuar. Personat e tjerë nuk kanë nevojë të vinë në klinikë dhe të kërkojnë shërbim mjekësor. Ata do të qëndrojnë, kanë dhe numrat e telefonit në dispozicion të vënë nga Ministria e Shëndetësisë bashkëpunim me Institutin Kombëtar Shëndetit Publik që punojnë 24 orë, ku mund të telefonojnë pa pagesë. Në anën tjetër i presim profesionin shëndetësor dhe do t'ju japin këshilla dhe rekomandime si do të veprojnë dhe si duhet të sillen në këtë situatë. Doktor Valbon Krasniqi, unë ju falenderoj që për pak minuta u ndat nga pacientët të cilëve ju shërbeni për të pasur këtë komunikim informativ me ne për qytetarët e Kosovës, por të gjithë ata që na ndjekin. Unë ju falenderoj, punë të mbar juve në vijim dhe shëndet. Punë të mbar dhe juve dhe uroj që edhe Shqipëria dhe Kosova, po edhe vendet tjera të kalojnë me sa më pak pasoja këtë epidemi dhe këtë fatkeqësi që ka goditur njerëzimin. Faleminderit, doktor. Mirë.